kullatën. Po, me mbi 80.000 banor, 80 milion banor është e vështirë patjetër, por që në rastet që në fillimet e para të sëmundjes u njerëzit filluan që të punonin që nga shtëpia në home office, ne un për shembull kam pothuajse 5-6 javë që jam mbyllur në shtëpi dhe nuk kam dalë fare. Në të njëjtën kohë udhëtimet ndërkombëtare, udhëtimet midis qyteteve, udhëtimet brenda qytetit u limituan. Shumë ishin disa zona ku rastet e shumta të koronavirusit ishin të shumta dhe këto shtet, këto qytete ose këto zona u morën në karantinë. Gjithashtu lokalet, restorantet, shkollat, gjithë përveç marketeve dhe farmacive, bizneset e tjera në përgjithësi janë të mbyllura. Janë të mbyllura. Po. Një gjë e rëndësishme është që këtu në Turqi u bë e detyrueshme vendosja e maskave. A është e detyrueshme? Është detyrueshme vendosja e maskave, patjetër, është një politikë që filluat të ndiqet kohët e fundit nga shumë shtete kjo, dhe Turqia është një prej tyre. Ama është kjo që shumë njerëz nuk e vlerësojnë këtë, dhe nuk e ndjekin si politikë, ama është detyrueshme. Dhe shteti këtu në Turqi bëri të mundur që e ndaloj shqitjen e maskave dhe filloj ti shpërndan të falas të njerëzit që ka nevojë. Një gjë e rëndësishme që harova të përmend është fakti që këtu qytetarët në 20 vjeç dhe mbi 65 vjeç është ndaluar që të dalin jashtë. Në 20? Më të shumë, në 20 vjeç dhe mbi 65 vjeç. Nuk lejojnë fare të dalin për jashtë? Absolutisht fare, u bë pothuajse 2-3 javë që e kanë të ndaluar. Ato që janë mbi 65 vjeç është sepse janë të shësmuar dhe kishin vdekjen më të lartë në këtë kohë. Kurse nën 20 vjeç nuk kanë punë. Janë ato që dalin më shumë dhe ato që nuk e kuptojnë që janë sëmurë, sepse s'kanë simptoma, po që e transmitojnë më shumë ke njerëzit e tjerë, ke familjarë. Pra është kategorike, në 20 vjeç dhe mbi 65 nuk lejohen dalin. Nuk lejohet, kurse për ne të tjerët...